Kryetari i Kuvendit të Shqipërisë Ilir Meta u takua me ministrin e jashtëm të Kosovës Enver Hoxhaj në ditën e dytë të vizitës së tij zyrtare në Kosovë. Ai vlerësoi arritjet dhe përfaqësimin e Kosovës në planin ndërkombëtar dhe tha se mbështetja e Shqipërisë në këtë drejtim do të jetë e pakursyer. Meta dhe Hoxhaj vlerësuan dialogun Kosovë-Serbi, kur than se politika duhet të jenë në funksion të zgjidhjeve konkrete për qytetarët dhe në të mirë të paqes, stabilitetit dhe sigurisë në rajon. Meta u takua dhe me përfaqësuesit më të lartë të partive politike të Kosovës dhe drejtues të pushtetit vendor, si Bexhet Pacolli, Isa Mustafa, Ramush Haradinaj, Albin Kurti dhe Shpendameti. Spektri politik i Kosovës, tha Meta, duhet ta forcoj kontributin e tij në funksion të zgjidhjeve pozitive, bashkëtesës dhe tolerancës, dhe të angazhohet në iniciativa që nuk prodhojnë konflikte, por që frymëzojnë bashkëpunim dhe dialog. Krehu i Kuvendit u takua dhe me përfaqësues të komunitetit të pakicave në Kuvendin e Kosovës, teksa u shpreh se Shqipëria është për dialog dhe bashkëtesë etnike. Më pas, kryetari i Kuvendit u ndal në kullën e Jasharëve dhe vendosi një buqet me lule në varrin e komandantit legjendar Adem Jashari. Është një detyrim për të ardhur gjithmonë sa herë vim në Kosovë për vizita në emër të institucioneve të Shqipërisë për të përkullur me mirënjohje të thellë për para komandantit të legjendar të ushtrisë lirimtare të Kosovës, Adem Jasharit. Ky monument i përjetshëm i qendresës, i heroizmit, i sakrificës më sublime të tij dhe gjithë familjes Jashara në emër të një Kosove të lirë dhe demokratike, të një Kosove europiane, si ajo që është sot dhe si ajo që do të jetë akoma më mirë nesër. Ditën e parë të vizitës së tij në Kosovë, Meta u takua me kryetarin e Kuvendit Krasniqi dhe kryeministrin Thaçi.